Përshëndetje të ndërruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në radio-televizionin publik të Kosovës. Shtëpia e Bardhë njoftoi se zëvendës këshilltari amerikan për siguri kombëtare John Finner u ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë që të ndërmarrin hapa për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës. Në komunikat është thënë se Finner ka mirëpritur gatishmërinë e kurtit që të punohet drejt krijimit të kushteve për zgjedhje të reja. Në dy komunikata për media të lëshuara nga shtëpia e Bardhë, thuhet se Finner e ka kërkuar Kurtit dhe Vučićit që të riangazhohen në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, si dhe të zbatoj plotësisht marrëveshjen për normalizim të marrëdhënieve. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak dhe i dërguari i posaçëm i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar pritet të vizitojnë Kosovën dhe Serbinë javën e ardhshme. Vizita e tyre ka për qëllim uljen e tensioneve në veri të vendit dhe vazhdimin e punës për zbatimin e marrëveshjes që qëndrejt normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Bashkimi Evropian të enjtën ka parashtruar tri kërkesa për Kosovën: mbajtjen e zgjedhjeve të reja lokale, sigurimin e pjesëmarrjes së serbëve të Kosovës dhe fillimin e punës për themelimin e asociacionit. Kryeministri Albin Kurti ka paralajmëruar zgjedhje të parakohshme në katër komunat veriore të banuara me shumicë serbe, por ka thënë se para se të ndodhë kjo, banditët që shkaktuan dhunë gjatë ditëve të fundit atje duhet të kthehen në Serbi ose të arrestohen nga autoritetet e Kosovës. Në një intervistë për NBC, Kurti ka kërkuar që marrëveshja e Brukselit të zbatohet, ndërsa ka paralajmëruar se detajet për zgjedhjet e reja dhe çështjet e tjera do t'i diskutojnë me të dërguarin e SBA-s Gabriel Escobar dhe lehtësuesin e BE-s Miroslav Lajçak javën e ardhshme. Ministri i punëve të brendshme i Kosovës, Gjelas Sveçla, ka thënë për RTK-n se shumica e organizatorëve të protestave në veri janë identifikuar duke paralajmëruar arrestimin e tyre. Po, policia Kosovës në bashkëpunim edhe me Agjencinë Kosovare të Inteligjencës, por edhe me shërbime të vendeve aliate, ka arritë që shumicën nga këta kriminel të identifikoj. Mos të harojmë se një gjendje kriminale në këtë zonë ka mbizotru për rreth 20 vite dhe ka shumë eksponent kriminal të cilët nuk e kanë për herë të parë të sulmojnë qoftë policinë, qoftë qytetarët e thjeshtë, apo mediat e kësaj radhe edhe pjesëtarët e misionit të KFOR-it. Ne këtë kontingent e kemi riverifiku, me qenë më korekt, Policia Kosovës dhe AKI-a e kanë riverifiku dhe jemi në rrugë të mirë që shumicën prej këtyre dhunuzve të identifikojmë, të lokalizojmë dhe pastaj dhe Policia Kosovës të arrestojmë. Situata në komunat në veri raportohet të jetë e qetë, sërbët në veri për të shtatën ditë me radhë, po protestojnë në Leposavić, në Zveçan dhe në Zubin Botok për të kundështuar hyrin e kryetarëve të rinë shqiptar në ndërtesat komunale. Situata në veri të Kosovës ka hapur dilema të shumta për lëvizjet e Beogradit zyrtar. Një pjesë e opinionit beson se në vend që të zbatohet marrëveshja, kriza në veri po përdoret për politikë të brendshme, ku shqetësimi kryesor i pushtetit serb është protesta e madhe kundër dhunës. Një pjesë e opinionit mendon se serbët në Kosovë janë keq përdorur dhe se kjo situatë është rezultati vendimeve të gabuara. Ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura. Ju falenderojmë për vëmendjen. Mirupafshim.